Partidul Democratie. Kjo është një hapje, zonja dhe zotri, atipike, jo e zakonshme. Edhe me gjithë mund do vazhdoj sikur jemi një kongres normal partije. Zonja dhe zotri, miq demokrat, nderuar deputet, zoti Berisha. Do të përqendrohem në dy probleme vendimtare, jo për të shkuarën e partisë, për të ardhmen e partisë, për rithemelimin e Partisë Demokratike. Së pari, pjesëmarrja në vendimmarrje dhe përfaqësimi, dhe së dyti, pse konservatorizmi. Ngjarjet e muajve të fundit dhe ky kuvend janë dëshmisë se demokracia në parti dhe pjesëmarrja në vendime mund të funksionojnë, se antari i partisë është temeli i partisë. Për herë të parë, para disa muajsh në 10 orë, u thirr një kuvend nga antarët e kuvendit. Referendumi i 10 orit ishte një ngjarje me vlerë historike për demokracinë shqiptare, ku antarësia gjerë mori vendimet më të rëndësishme politike për të ardhmen e kësaj partie. Votimi i kandidatëve për zgjedhjet e pjesëshme lokale nga antarësia garantuan mbështetjen e gjerë të tyre në zgjedhje dhe i dhanë për herë të parë fuqi votës dhe vendimit të antarit partisë në një nivel të ri të papar ndonjëherë në Shqipëri. Liria, zonja dhe zotrinj, është e drejtë për pjesëmarrje në proceset politike, për të dëgjuar, për të qenë vendimmarrës, natyrisht brenda një kuadri rregullash, përcaktuara, drejta dhe të barabarta. Por ajo që duhet veçoj është problem, si problem është parimi i përfaqësimit. Kriza e përfaqësimit në demokracinë perëndimore është problemi politik themelor i kohës sonë. Vendin tonë kjo krizë natyrisht e ka mbërthyer edhe më keq. Një grush njerëz kanë pushtuar institucionet qendrore dhe në emër demokracisë apo të shumicës fallse vendosin për grabitjen e organizuar të pronës publike dhe asaj private, kapjen dhe asfiksimin e drejtësisë, debilizimin e institucioneve, falsifikimin e demokracisë dhe tregut, blerjen e votës dhe shtrëmbrimin e vullnetit sovran të saj. Në nivelin e komuniteteve lokale nuk ka më përfaqësim. Mos harrojmë se goditja e parë në komunizëm në pushtet mbas 2013-s ishte pikërisht qeverisja lokale, jo pa bashkëpunim. Një akt antidemokratik që largon komunitetin dhe zgjedhësit nga përfaqësimi dhe të zgjedhurit. Ajo që ndodhi edhe në partinë tonë, dashur miq, siç e thamë edhe para folës, ishte gjithashtu krizë përfaqësimit. Ish kryetarje të tjerë manipuluan vendimarrjen dhe në shkelje statutit bën spastrimin e partisë nga drejtuesit e të zgjedhurit e të gjitha niveleve, duke nisur nga grup seksionet, nga komunat, edhe duke vijuar më lart me operacionin final që u mbyll në fundin e gushtit, fillimin të shtatorit të vitit të kaluar. Zgjedhjet e kontrolluara, të manipuluara, të falsifikuara për kryetarin e partisë në 2017-ën dhe në 2021-shin, pas dështimeve të turpshme elektorale dhe shkeljeve të vazhdueshme statutore nga ana ti, ishin një turp. As një qëllimi mirë, sa do fisnik, nuk e justifikon kur shkeljen e parimit të votës dhe të besimit të antarit partisë në votën e ti, në partinë e ti. Cili ishte roli antarit, i seksionit, i grup seksionit, inexistent. Por e kundër ta ndodhi në referendumin e 10 orit. Pjesëmarrje masive, 23.800 sa thonë Albana, votuan sepse ishin të bindur se vota e tyre kishte vlerë. Po ashtu në zgjedhjet parti këto javë. Mendoni sa më i madh ishte numri i kandidatëve. Sa kryetarë të rinj dolën nga këto zgjedhje. Sa kryetare të reja degësh pa kuota. Pra, me garë të lirë, gratë, dalje dhe mund fitojnë partinë tonë. Kjo është një fitore e vërtet politike. Kjo, madje edhe më mirë, do të duhet
të vijoj të jetë rruga jonë për ngritjen e partisë. Por, dhe këtu flasim për të ardhmen, edhe kjo nuk mjafton. Nuk mjafton thjesht pjesëmarrja. Ajo që duhet të synojmë sa më gjithësisht është përfaqësimi qytetarëve dhe komuniteteve, grupeve social, grupmoshave, konfesioneve fetare e krahëninore. Ky përfaqësim, themeli i demokracisë duhet të jetë edhe objektivi i rithemelimit. Besoj dhe shpresoj se primaret për kandidaturat në zgjedhjet e ardhshme, në të cilat do të shprehet jo vetëm vullneti i antarësisë, por edhe i votuesve, simpatizantëve, mbështetësve të përhershëm partisë, do të krijojnë balancën e domosdoshme mes partisë dhe komuniteteve. Ky proces, primaret, do të hapin rrugën për njerëz të rinj politik, me integritet profesional e civil, modelet komuniteteve ku jetojnë dhe përfaqësues të atyre komuniteteve. Ka njerëz, zonja zotërinj të vend, ka njerëz me kontribute, aftësi dhe merita. Partia duhet jetë e hapur për ata dhe natyrisht sa më të rinj që të jenë, aq më të mirë për të ardhmen e kësaj partie. Por edhe një vërejtje. Të mos mbetemi me formulime dhe vjetra të rinj dhe të vjetër. Këto ishin parullat e OQ-ve post dhe prokomuniste të para 20 vjetësh. Kur thonin Nano Berisha duhet ikin se nga kaluar moshët, këta u plakën po mbetën Peter Pan si kryeministra e kryetar partie, këta tjerë Rama, Basha e kompani. Qëllimi ishte të eliminonin drejtuesit politik, gjë që me qëllimin më të keq u adoptua dhe në PD mbas vitit 2013, në një fushat shpifjesh e denigrimesh të stilit Rama Basha, derin kurrëzimin e ndërmarrjes së syrit për bashkët me përjashtimin e Sali Berishës në shtator të vitit 2021. Kur dëgjoj për ndjes, nuk jam i bindur. Parti që ka punuar, parti që ka bërë një revolucion të madh demokratik, një parti që gjithë një vënd të shkatëruar, në 92. Një parti që e la MSB, e la në NATO, e përgatiti më sa anë që nuk e votuan atë atyre, 10 km, mira e mira, 10-10.000 km rrugë, shkolla, atyre, atyre. Por çfarë duhet kërkuar në ndjes? Spari duhet thënë, ju lum të gjithë atyre që punuan çdo antar partije, ku do që ishte me ndershmëri, me integritet, për ngritjen e Shqipërisë mbas komunizmit. Mandej sigurisht gabimet janë normale, ndjesa është normale, sigurisht edhe përgjegjësitë personale janë normale. Por, krahas kësaj hapje të vazhdueshme ndaj njerëzve të rinj politik, mendoj se është e rëndësishme dhe vendimtare mbajtja e palcës partisë, historisë së saj dhe traditës më të mirë të saj të krijuar në këto 30 vjet. Rithemelimi i zotrinj dhe zonja nuk është një rishpikje. Partia nuk ka nevojë të rishpiket. Nuk është largim nga dhjetori 1990-s apo tërheqje nga antikomunizmi. Liria individit dhe demokracia, mbështetja dhe përfshirja e përsekutuarve të regjimit komunist, nga orientimi euro-atlantik i Shqipërisë, nga tregu i lirë dhe prona private, shtetis drejtës, lirit politike e kështu me radhë. Këto vlerat liris janë të panegocueshme. Prandaj, Russell Kirk, dekani i konservatorizmit amerikan, thoshte se jam konservator sepse jam liberal, sepse dua lirin. Por, po e përsëris, liria nuk është vetëm liria individit nga shtypja, padrejtësia e tjerë. Liria është e drejtë për pjesëmarrje dhe për fajsim. Kjo është një vlerë që e sheh personin jo vetëm si një individ të thjeshtë me drejtë vote, por edhe si një njeri me identitet të caktuar dhe me përkatësitë e tij komunitare e sociale. Dhe kjo është një ide dhe vlerë konservatore. Nuk jemi për konservatorizëm që nuk pranon asnjë ndryshim. Ndryshimi është i pashmangshëm. Jemi për një konservatorizëm modern. Jo si nostalgji, a rikthim në ndonjë të kaluar, por si përpjekje dhe maturi për ndryshim të peshuar, e të gjykuar mirë. Ndryshim, por jo aventur. Konservator për ndryshim ishte slogani Ronald Reaganit, presidentit madh Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Dhe kush e ndryshoi, fjala vjen dhe Shqipërinë, më shumë se qeveria Partisë Demokratike,
Kujtoj edhe njëherë, mbas e po përsërisku, antarësimin NATO, më se hanë, yrin pa viza në Europë, luftën kundër korupcionit, mandej rrugë, aqsa i tjetëri tha rrugë, shkolla, spitale, rritje rrogash e pensionesh, rritje prodhimit dhe të ardhurave, energjie pandërprerë dhe dyfishimi prodhimit energjisë, shtrirja internetit, rritje numrit studentve, rritje investimeve tuaja, e turizm nga disa qind mijë dhe disa miliona, e tjerë mund të flasë dhe gjysmëore vetëm për këtë çështje. Sulmi që ju bë qeverisjes brenda PD-s ishte tradhtia më e madhe. Shitje e partisë socialistës tek socialistët, shitje e opozitës tek pushteti. Po ndryshimet, por jo çdo ndryshimi. Dhe jo për çdo gjë. Me gjithë respektin për çdo person, babai dhe nëna nuk ndryshojnë. Burri dhe gruaja dhe fëmia dhe familja nuk ndryshojnë. Respekti për jetën dhe dinjitetin e personit nuk ndryshon. Respekti për komunitetin, për vendin tënd nuk ndryshon. Këto vlera për ne, demokratët shqiptar, nuk janë pazar. Ka dhe disa arsye e motive të kontekstit politik aktual pse konservatorizmi. Qendra e djathtë tradicionale që ne gjetëm në Europë në 90-ën bashkëpunonte në një kompromis të madh të pashmangshëm me të majtën për të përballur sulmin komunist sovjetik. Kundër vlerave themelore perëndimit. Por me rënien e murit Berlinit, baza dhe arsyet e atij kompromisi nuk ekzistonin më. Dhe kompromisi u kthye në një bashkëtesë të rahatshme dhe shkëmbim favoresh, një mënyrë jetese për grupe e parti që nuk shërbënin më interesin publik dhe qendra e djathtë kolapsoi në fakt brenda të majtës neomarksiste. Mjaft kujtoj një nga figurat më të rëndësishme të djathtës europiane që në 2018 vajti edhe inauguroi statujën e Marksit në qytetin e tij të lindjes në Trier në maj të 2018-ës, e cila ishte dhuratë e qeverisë Partisë Komuniste Kineze e inauguruar nga një politikan i vjetër i djathtë konservator europian. Edhe më tepër, nuk ndaloi këtu. Tha, dëgjoni, tha, nuk janë vërteta të gjitha ato që thonë për Marxin. Kujt i thot ky, nuk janë vërteta ato që thonë për Marxin. Ato që thonë për Marxin janë pak, ne që kemi parë se çfarë ka thënë Marxi dhe çfarë ndodh kur zbatohet Marxin praktik. Mjaft kujtoj 26 burgje për 29.000 njerëz në qytetin e Shkodrës në vitin 45. Kjo gjë, ky kolaps ndodhje me Partinë Demokratike. Nuk ishte thjesht paaftësia mendore apo intelektuale e drejtuesit të partisë, ose thjesht e interesit të opozitës për interesat banale, materiale. Këto me të vërtetë janë kështu dhe kemi kaq vjetë që po i themi. Por, për te i tyre, kolapsi së djathtës brenda të majtës këtu tek ne, nuk ishte një projekt politik i izoluar dhe ajo që ndodhi nuk është tjetër veç se një shembull tjetër i opozitave dhe të djathtave fasad, ndonëse fatkeqësisht një nga shembujt më kuptim plot. Natyrisht, reagimi, por edhe fenomeni politik më domethënës dhe më shprehzënës në këtë gjendje ishte rezgjimi i konservatorizmit në Shtetet e Bashkuara dhe në Britaninë e Madhe. Në këtë vështrim, vetëm kthimi në bazë, në ide të bazë konservatore të pjesëmarrjes së përfaqësimit politik, të respektit për dinjitetin e personit, për demokracinë kombëtare, për pronën e ligjit të drejtën, për institucionet përfaqësuese dhe traditën më të mirë për personin, jetën, lirinë e opinionit e të mendimit, për familjen dhe komunitetin, është antidoti i vetëm kundër shkatërrimit neokomunist dhe përmbajtjes njeriu, familjes, pronës, ligjit, drejtësisë, ekonomisë, komuniteteve dhe vendit. Vetëm kështu, të mbështetur në vlerat tona më të mira, mund të rithemelojmë PD-n dhe të japim shpresë njerëzve të këtij vendi. Ne jemi parti politike dhe çështja e qeverisjes është edhe çështje parimi, por njëkohësisht edhe çështje praktike. Pragmatizmi pa parimet nuk vlen dhe nuk çon asgjë kund, sikurse edhe parimet pa pragmatizëm nuk realizohen kurrë. Pragmatizmi mund ta ndihmojë një individ, edhe ka ndihmuar Bajagi, thonë Shkodër, njerëz, një individ grumbulloi pushtet, sikurse mbajtja tek parimet edhe mund ta dëmtojë atë.
Dashur miq, çdo gjë në jetë ka kostot e veta, gjithkusht bën zgjedhjet e veta. Por partitë që nuk reagojnë mbi bazën e parimit, nuk kanë të ardhme. Në të vërtetë ato nuk kanë as të tashme. Të dy shembujt, për mirë dhe për keq, i gjejmë në historinë e kombëve të fundit partisë sonë. Le t'i mbajemi traditës më të mirë të kësaj partie. Themelimit të 1990-s me Azim Ajdarin, Gramos Pashkon, Pietrin, Alin, e të gjithë ne. Dhe rithemelimit të me kuvendin dhe referendumin e 10-orit. Dhe t'i shtyjmë edhe më tej këto vlera që na bashkojnë për një parti moderne të shekullit 21, që t'i japim Shqipërisë një opozitë vërtet kundër një rrjeti kriminal që e sundon dhe nesër një qeverisje më të mirë, ashtu si ajo e don dhe e meriton. Rrëf Partia Demokratike. Faleminderit.